mund prodhojmë rrallë para ushqimin, sepse ky është cikël. Qose ne nuk prodhojmë ushqimin, atëherë edhe çmimet e ushqimeve në treg janë shumë më të larta. E duke qenë çmimet shumë më të larta, atëherë edhe pamundësia është shumë më e madhe. Si mundet ne të rilindim këtë vend, qofse nuk rilindim fshatin, qofse nuk rilindim shpresat dhe ëndrat e njerëzve që jetojnë në fshat. Edhe ata që me sakrifica, me çmimet larta, me mundimet më dha, prodhojnë ca domate, prodhojnë ca patate, shpeshherë ju del më keq, sepse ju kalben në dorë. Nuk i shesin dot, nuk i nxjerrin dot në treg. Sali Berisha ju tha 4 vite përpara apo 8 vite përpara, ju tha do t'ja u bëj naftën 400 lek. Po vetëm taksën e naftës e bëri 800 lek. Taksën 800 lek.